cila është rëndësia e saj? Atëherë po, këtë vit e kemi edicionin e tretë të tunelit të fundit dhe qëllimi ynë është të ngrisim vetjen e shoqërisë për rëndësinë e respektimit të drejtave të njerëzit, sidomos të drejtave të grave dhe vajzave brenda familjes dhe brenda shoqërisë, për shkak se e dim se rastet më të mëdha të dhunës në familje që ndodhin në vendin tonë, ndodhin kundrejt grave dhe vajzave. Dhe është shumë e rëndësishme që sa më parë edhe shoqëria dhe institucionet relevante të vetësohen që kjo dhunë duhet të ndalet dhe duhet të ndërmarrim hapa konkret për të arritur një respektim të drejtave të gjithëve, sidomos brenda familjes, për shkak se dim që drejtësia dhe barazia fillojnë në familje, që është hapi i parë për të arritur një barazi shoqërore për të gjithë. Ekspozita i dedikohet gjithashtu viktimave të femicidit në periudhën e pas luftës në Kosovë, ku ka ndodhur shumë raste të dhunës ndaj grave. E a mund të ndani me ne, zonja Berisha, një histori të një viktime të dhunës në familje dhe në bazë gjinore? Po, ne këtë vit i kemi shfaqur tregimet e 16 grave, të cilat janë vrarë prej vitit 2015 e tutje në Kosovë, e cekët këtë dhjo në fillim që vetëm vitin e kaluar kemi pas 4 grave që kanë humbur jetën e tyre si pasojë e dhunës në familje, ndërsa këtë vit i kemi 3 grave të cilat kanë humbur jetën fatkeqësisht si pasojë e dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore. E kemi ndoshta vlen të cekët në raste të cilat fillimisht janë dënuar kryesit dhe pastaj në rigjykim është zvogluar dënimi tyre. Kemi rastin e fundit të Donjeta Pajazitaj, e cila është zhvarruar në vitin 2015 nga kushëriri i saj Naser Pajazitaj, dhe është hera e tretë që rasti po kthehet në rigjykim apo në rivendosje. Fillimisht ishte liruar tërësisht si papajshëm në mungesë të provave, pastaj gjykata e apelit e ka dënuar të burgosur, është rikthyer në gjykim, gjykata e apelit e ka dënuar të burgosurin të akuzuarin me dënim të përjashtëm, vendim i cili është konfirmuar edhe nga gjykata e apelit, mirë po pastaj gjykata supreme këtë vit ka vendosur që t'i hidhë poshtë dyja këto vendime dhe ta kthejë rastin në rivendosje. Kemi edhe rastet e tjera të cilat pas rigjykimit është zvogluar dënimi, gjë që nuk duhet dhe nuk guxon të ndodhë, për shkak se ne e dim që ligji kundër dhunës në familje parashet që sidomos persona të cilët e vrasin një antar të familjes të dënohen më shumë se sa për vepra të tjera, dhe dënimi minimal duhet të jetë të paktën 10 vite për vrasje, dhe jo siç po ndodh tek ne që jeta apo humbja e jetës së grave dhe vajzave nuk po trajtohet seriozisht. Kemi disa gjykime dhe rigjykime dhe pastaj po shkakton ritrauma për të disa të njëherë tek familjet e viktimave. Kemi edhe rastin e fundit. Kemi edhe rastin e këtij viti, e cila ka qenë zonja Sebahate Morina, e cila ka humbur jetën nga ish bashkëshorti i saj në lagjen e Mshirë në Prishtinë. Edhe kjo pasi që ka disa herë që ka raportuar rastin në polici, mirë po nuk është marrë në mbrojtje nga policia, dhe si përfundim ajo e ka humbur edhe jetën nga bashkëshorti i saj, që kjo mandej na çon edhe në problemin tjetër të armbajtjes.